Deri në orën 12 sot në Komisionin Shtetëror Zgjedhor janë paraqitur gjysëtë 7931 qytetar, regjistrimet e të cilëve në lista zgjedhore pas kontrolleve të kryqëzuara dhe kontrolleve në teren janë kontestuese, respektivisht ka mos pajtime në të dhënat. Afati për paraqitjen e votuesve kontestues në zyrat e Komisionit Shtetëror Zgjedhor skadon sot, ndërsa aplikimet elektronike do të jenë të hapura deri në orën 24. Prej gjysëtë të paraqiturve deri më tani 3376 kanë bërë paraqitje në repartet rajonale dhe në zyra si dhe në zyrat shtesë të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, ndërsa 4555 kanë përdorur web aplikacionin e faqes së internetit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Ndërka që janë publikuar emrat e 39502 votuesve të cilët llogariten si kontestues në listën zgjedhore. Pas skadimit afatit për paraqitje të qytetarve, Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka në disponim 10 ditë që të bëjë kontroll shtesë ose personalisht të kontaktojë me votues kontestues. Nëse nuk paraqiten në afatin e parapar, votuesit kontestues nuk do të regjistrohen në listën zgjedhore, por do të kenë mundësi të ta bëjnë gjatë kohës së ekspertizës publike të listave para zgjedhjeve parlamentare.